Turqia do të frenoj shpenzimet publike dhe do të rrisë efikasitetin, si pas një plani kursimi të shpalur nga qeveria, duke njësur vetëm projekte thelbësore të investimeve shtetërore në një levizje të re për të ndërtuar besimin në një program shtrëngimi ekonomik. Kjo levizje vjen ndërsa vendi i kthehet politikave më ortodokse, duke kërkuar të nxisë disiplinën fiskale dhe stabilitetin e çmimeve pas viteve të trazirave që nxitën inflacionin në rritje. Inflacioni vjetor u ngjit në 69.8% në prill dhe pritet të arrijë në 75 deri në 76% në maj, përpara se të bjerë në 38% në fund të vitit, sipas parashikimit të Bankës Qendrore në raportin e saj tremujor. Në një kthesë politike që kur Mehmet Shimshek mori detyrën vitin e kaluar, Banka Qendrore ka ndjekur tashmë një cikël agresiv duke rritur normën e saj të interesit të politikës me 4.150 pikë bazë. Në lëvizjen e fundit, një paketë masash kursimi shtetërore, Shimshek tha se blerjet dhe dhënjet me qira të automjeteve të reja të institucioneve publike, si dhe blerja tyre dhe ndërtimi banesave do të ndërpriteshin për 3 vjet. Ne duam të forcojmë themelet ekonomike të vendit ton duke siguruar disiplinë fiskale. Drejtimi investimeve në fushat efektive do të jetë një element kritik në këtë paketë. Do të përshpejtojmë reforma strukturore dhe do të bëjmë shumë reforma në financat publike, deklaroi Mehmet Shimshek. Kursime do të bëhen edhe në punësimin e sektorin publik, energjinë dhe menaxhimin e mbeturinave dhe komunikimet, tha ai, pa dhënë një shifër për vlerën e kursimeve që pritet të bëhen. Fondet e akorduara për blerjet e mallrave dhe shërbimeve nga institucionet shtetërore do të reduktohen me 10% dhe ato për investime do të shkurtohen me 15%, ndërsa numri i personelit të ri të sektorit publik do të kufizohen në nivelin e atyre që dalin në pension. Shimshek tha se disiplina fiskale ishte nevojshme për stabilitetin e qëndrueshëm të çmimeve, për të siguruar burime, për të përballuar koston e tërmetit shkatrues të vitit të kaluar dhe për transformimin e gjelbër dhe digital.